Je, letë rikthimi me ato shprehje dhe bukura që s'kan sens fare. E duam Shqipërinë si gjithë Europa. Kush nuk e ka thënë në fundje këtë shprehje? Megjithatë, do dalin ca shprehje të reja në qarkullim, kam vështirësi sidomos me afrimin e fushatës elektorale, qoftë ajo lokale apo parlamentare. Dhe një nga ato formacionet politike që shquhet për kreativitet në këtë lëmë është vetvendosja. Si që keni marrë vesh prej pak ditësh, është në Shqipëri, është në Tiranë, kemi tani më një seli, kemi një vetvendosje, edhe pse Albin Kurti e ka, se ka pasaportën shqiptare, do kuptojmë pas pak. Miq të dashur, është në studio me mua eksponent i kësaj vetvendosjes dhe kam vështirësi, është eksponent edhe i asaj vetvendosjes në Prishtinë. Bëj kena bazë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, është kënaqësi të jam këtu dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësia është e gjitha e jona. E para njëherë, unë mbaj mend që ti i ke shkuar në vetvendosjen e Kosovës që prej shumë vitesh. Sa zgjati eksperjenca jote në Kosovë? Është vërtet prej vitit 2010, pasi kemi mbajtur një takim këtu me disa aktivistë mbështetës lëvizjes nga Tirana. Okej. Okay. Rreth 200 prej nesh janë përfshirë në fushatën e parë zgjedhore të vetvendosjes në vitin 2010. Ku aty hym dhe në kuvend me atë rast? Po. Kemi patur disa shpresa të mëdha në atë kohë, por sigurisht u përballëm edhe me vështirësitë që ka politika. Hym si subjekti i tretë, ama për herë të parë subjekti i tretë mendoj që është një sukses. Sigurisht. Edhe gradualisht jemi kthyer në subjektin e parë më të madh në Kosovë. Në zgjedhjet e fundit kemi dalë. Po u përçat edhe ju atje megjithatë. Në zgjedhjet e fundit ne kemi fituar. Dhe në EIK-ën 13 deputet, të cilët nuk i rezistuan dot joshjeve nga më të ndryshme, nisë. Por e kemi te kaluar për më shumë se një vit atë dhe jemi rikthyer fuqishëm besaj. Megjithatë nuk është për të shqetësuar, sepse Kosova është 1/3 e Shqipërisë me numër popullsie dhe 13 deputet refraktar nuk është në statistikë keq, po të kemi parasysh që ne jemi 3 milion, kemi një 30 refraktar të vegjël këtu, nga këta që po pranojnë mandatet. Një pyetje të parë në fare kështu from the top of my head, kur i thonë anglisht, ju do i kishit pranuar mandatet në këtë konfigurim politik aktual, nëse do kishit qenë te lista e opozitës në 2017-ën? Po mendoni për deputetët që kanë ardhur tani në kuvend pasi është larguar opozita. Ne kemi vendosur, Flavio, edhe me mirëkuptimin tuaj, mos të përfshihemi te ky debati pozit-opozit këtu në Shqipëri. Në çfarë pozicioni jeni? Superpartes aktualisht vetvendosja e Tiranës? Jo, ne kemi interes shumë të madh që të përqendrohemi te disa çështje madhore që ne i përzgjedhim, okay, për cilat ne pozicionohemi në bashkëpunim me njerëz që duan të ofrojnë përvojën e tyre, eksperiencën, edhe bashkë me ta të dalim në disa pozicione. E kuptoj. Edhe përpasoj nuk mendojmë që është e nevojshme të shtohet një zë tjetër në këtë kakofoninë e politikave ditore në Nëse në fakt, po të kemi parasysh rikonfigurimin e ri të politikës shqiptare, duket sikur kemi pasur ndonjëherë kaq shumë fronte deri dje qashim se s'kishim asgjë të re nga fronti i perëndimit, po tani nuk dim më nga të përcjellim nga cili front lufte të përcjellim lajmet, sepse kemi kështu bindjen e re demokratike, se padashi gazetat kanë filluar të quajnë bindje demokratike, po është bindja demokratike e patozit. Janë deputetet e rinj që krijojnë sidoqoftë një pol politik të rinj të LSI-s, të rinj të PD-s, është ish opozita parlamentare, është mazhoranca, janë aleatët e mazhorancës, është kjo peshqja, 5 stele ka filluar në ardhë ndokë ato që i peshqen e LZK, PDK, PDU dhe ku dëgjojnë se çfarë. Jeni dhe ju, kretë papritur kur doli lajmi që vetvendosja ishte regjistruar dhe në Tiranë si entitet, ndoshta jo si parti, po si OJF, më sa di. Ashtu është e vërtet. Pati ca zëra që a erdhi Albini ta pushtoj Shqiprin, apo ta çliroj Shqiprin, apo jeni ju opozita e re e komanduar nga Rama? Ju jeni përpjekur ta sqaroni, po për shembull ata të rinë që ndjekin këtë emision dhe si kanë qenë emisionet politike, janë kurioz për një përgjigje të thatë dhe të thjeshtë. Po s'pari është rëndësishme në të heqim kufit mendor. Okay. Albini është shqiptar, siç e di, siç jam unë. Po. Edhe është rëndësishme. Është pa pasaportë shqiptare, me sa di? Po edhe ka marrë në shtetësinë shqiptare, po edhe po mos ta kishte marrë. Okej. Okay. Kosova është e përbërë në 92%, pra në masën ndërmuese të popullatës nga shqiptar. Po. Edhe mendojmë që një vend homogjen, le të themi. E quhet pra multietnik, ama është interesante. Po, pastaj mbi 80% quhet homogjen, me sa di unë. Po, po, është vërtet, duhet Serbia ka shumë minoritete se sa Kosova, po nuk e quhen vetëm vend multietnik. Kosova ka 5% serb, 2% minoritetet e tjera dhe pjesa tjetër e popullit janë shqiptarë.
Sigurisht. Kështu që siç ka qenë normale për mua të angazhohem në Kosovë, është normale edhe për shqiptarët e Kosovës të angazhohen këtu, qoftë shoqëri civile, akademi, politik. Këngëtar kemi shumë. Këngëtar ka shumë, është vërtet. Edhe shpresoj pse ato shtohen në të gjitha fushat. E kuptoj. Po nuk është kjo çështje si thua është lidhur me ndonjë ardhje nga jashtë. Pari jemi brenda të njëjtit komp. Së dyti, të gjithë ne që jemi përfshirë në regjistrimin për shembull të kësaj OIQ-je që kemi regjistruar në gjykat, jemi në shtresë të Republikës së Kipris, kemi qenë aktiv këtu e disa aktivitete edhe më herët. Ky është vazhdim thuajse i natyrshëm i angazhimit ton, vetëm ajo që ndryshon është që tani jemi dhe të regjistruar në gjykat si OIQ. Nuk mendojmë që duhet kemi një synim elektoral, nuk është ky synimi dhe objektivi ynë aktualisht. Mendojmë që është rëndësishme ta njohim institucionalisht Shqipërinë me problemet e saj, nga ligji pronave tek çështjet e varfërisë dhe ekonomisë, nga kultura dhe arti që përmendët ju pak më herët, tek të drejtat e grave, te ndotja e ambientit, edhe plot çështje që i shqetësojnë qytetarët. Gjithmonë me idenë një modeli të një shteti zhvillimor bazuar mbi prodhim, se jemi larguar pak nga kjo ide. Po, edhe nga bazat politike, le themi, të fizionomisë së zhvillimit të një shteti, se zakonisht kemi të majtë djath, po se çfarë nuk kuptojnë këto të majtë djath asaj filozofi politike të aplikuara, nuk e kemi fort qartë, ndërkohë që jemi te filozofia vetvendosja ishte i vetmi subjekt matan Morinës që artikulonte Bashkimin Kombëtar, këtu ishte një parti tjetër, këto partitë tona parlamentare nuk e cekin atë kutinë e Pandorës të Bashkimit Kombëtar. Kjo OJF-ja e vetvendosje Tirana 2 është pro, do e advokoj, si do e adresoj këtë si çështje, që është në thelbin e vetëvendosjes. Po, t'ja kujtojmë edhe njëra atyre që po na dëgjojnë që Bashkimin Kombëtar si ide nuk e kemi hedhur ne për herë të parë. Ai ekziston prej rilindjes kombëtare mbas edhe më herët. Po sigurisht. Ka një historik gjatë brezash që janë përpjekur për këtë çështje. Dhe unë mendoj që hapi parë i tij, kreti natyrshëm do ishte bashkimi i dy shteteve, Kosovë Shqipëri. Okay. Për më tepër, pra ambula e Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë e ka të saktësuar aspiratën shekullore të shqiptarëve për identitet dhe bashkim kombëtar. Bazuar edhe mbi atë preambull, por edhe mbi kartën e OKB-s, krijuar një saj për të drejtën e vetëvendosjes së popujve, ne jemi të bindur që këtu në mënyrë demokratike mund të ushtrojmë të drejtën për vetëvendosje të popullit në Republikën e Shqipërisë, i cili nuk ka asnjë kufizim nga ana juridike për ta bërë këtë gjë. Në Kosovë ekziston një kufizim juridik në nenin 1.4 kushtetutës, që ja ndalon aktualisht Kosovës. Edhe paketa atisare, më duket? Kjo është pjesë e paketës atisare. Okay. Me këtë paket janë bërë disa kufizime që acënojnë sovranitetin e brëndshëm dhe të jashtëm Kosovës, po veçarisht të kjoj brëndshmi sa e përket vendimarës demokratike, demokracisë dhe përdrejtë dhe referendumeve. Okay. Mirë, po ne besojmë që është e mundshme që ajo kushtetutë të ndryshohet gjithashtu në mënyrë demokratike për të hapur rrugën në bashkimin. Pra, nuk besojmë këtu çështje juridike, më shumë se sa çështje vullneti popullor. Po, se ajo juridikisht zgjidhet me referendum, në fakt, me sa mbaj mendun të paktën për se si funksionon mes popujve, nëse dëgjon mjaftueshëm njerëz me integritet çon dhe thonë hajde të firmosim një referendum, nuk ka asnjë ligj ndërkombëtar që e kufizon për shembull Bashkimin Kombëtar. Për ashtu ca. Komshi që si kena aq lezetshëm komshin ne, po kjo është një histori tjetër. Është rëndësishme flasim një herë të bindim shqiptarët. Po, se ata nganjëherë po bëjnë kundërshtar më të mëdhenj se disa prej dhe shqiptarët kundërshtar më ke dalë në shteg siç thoshte dhe Wilhelm Telli kur e priste aty të shkurrja viktimën e vet. Pyetja është, shqiptarët kundërshtar ka plasur një luftë mes eftot Ramush Hardinajt, kryeministrit të Kosovës dhe kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Tani ndoshta duke parajgjuar pak Edi Ramën, unë besoj se Ramushi nuk është se e ka aq gabim, mund të ketë bërë një shkelje etj. Me nxjerrjen e sekretit shtetëror dhe bisedimor. Ju si e shihni këtë konflikt mes palëve? Vjen mirë që e hapëm këtë temë. Besoj që diçka që nuk është trajtuar mjaftueshëm nëpër mediat shqiptare, ndoshta pak edhe dje, është pasojat politike dhe ekonomike të përjashtoj faktin që në këtë emision u diskutua me një profesor të shkencave politike pasojat e samitit Berlinit politikisht për rajonin dhe për neve. Është e vërtetë që duhen bërë përgjegjësime dhe më vjen mirë që korrigjuat. Por doja të thoja që një pjesë e mirë e debatit publik u përqendrua aja tha Rama, ai bëri presion, ai bëri presion. Dhe
Unë nuk e di cila është e vërteta, se nuk kam qenë aty, por kam lexuar çfarë ka thënë kryeministri Rama dhe ai ka pranuar që ka kërkuar një pezullim të takt. Ç'është fakt? Jo, ani... është pogomari themi në shqip shqip. Ani un besoj që këtu na ndihmojnë ca statistika. Okej. Okay. Raporti i import eksport, pra bilanci tregtar, Kosovë Serbi është 11. Kosova eksporton 1, merr 10 prej Serbisë. I jep 10 euro Serbisë, merr 1 euro nga Serbia. Pikrisht. Edhe duhet kemi parasysh që eksportet, madhe që çojnë pra, janë ato që e mbajnë ekonominë vendit. Ato që rrisin ekonominë, rrisin punësimin në një vend. Sigurisht. Raporti import eksporte Shqipëri Serbi është 1.5-1.6. Qartë. Do më thënë ne po i hedhim lekët në për Serbi lirëshëm. Pra, Serbia është qartazi duke përfituar maksimalisht nga ky raport dominues që ajo ka në kashi Kosovës dhe Shqipërisë, dhe duhet kemi qartë faktin që nuk është duke për konkurencë të dershme. Ajo i subvencionon, paguan për mallat e saj të brëndshme, okay, të cilat i shet me çmim nën koston e tregut. Praktikisht. Pra, ka një qasje grabiqare ndaj tregut Kosovës duke nxjerr jashtë lojë prodhusin vendas. Prodhusin vendas dhe duke ulur kështu, duke shkatruar kështu mundësinë për rritjen e zhvillimit ekonomik dhe punësimit. Ndërkohë që gjatë kësaj periudhe, nuk e di se Serbia i subvenciononte mallrat që eksportonte. Po, dumping quhet në termat e ekonomisë ndërkombëtare, që është praktik ilegale. Po, sigurisht. Që taksa është krejtësisht legjitime, edhe nga ana tregtare, edhe nga ana politike. Tani, do vëmë që të shikojmë edhe të flasim për faktin që është rritur së paku me 40% bilanci tregtar Kosovë Shqipëri gjatë vendosjes së taksës, dhe të kuptojmë që përmes kësaj takse ne kemi fituar, ne tashmë kemi fituar të dyja si shtete, duke bërë atë që këta propagandojnë, pa bashkimin doganor, një treg i përbashkët, po si do bëhet ndryshe përveç se duke u mbrojtur nga këto praktika grabiqare të dumpingut. Që kanë vështirësi në bëndë Maqedonia me po, ne. Po to janë praktika normale që gjitha shtetet ja vendosin si kufizime njëri tjetrit kur shikojnë se ka konkurrencë të pandershme. Pra në vend që të bëjmë këtë dhe të diskutojmë si mund të kemi një politikë të unifikuar tregtare, që do ishte rruga drejt së paku bashkimit minimalisht normale, sigurisht. Diskutohet dhe bëhet presion në që mendoj unë në këtë rast dhe mendoj që po është presion ajo që ka thënë kryeministri Rama, qoftë nëse i ka kërkuar pezullim përkohshëm, që nuk është në favor të interesit kombëtar, as qytetarëve të Republikës Shqipërisë, as të atyre të Kosovës. Ne... Se do të thënë edhe ajo vetë që kishte shkruar Rama, që po ta kemi parasysh që ka shkruar Rama, do të thotë që është përpjekur të propagandojë dhe të rrujë imazhin dhe të kurojë imazhin. Ajo është kërkesë e Vučićit. Edhe ai sa ka bërë ka bërë gabim, domethënë. Vučić ka bërë atë kërkesë. Po sigurisht. Rama është duke i komunikuar Ramush Haradinaj kërkesën e Vučićit. Ai e ka bërë të kërkesë. Vučić e ka bërë, kanë kërkuar dhe BE-ja e kërkon dhe Rama. Sigurisht, një tjetër pikë që u diskutua dje të paktën me profesor Çullhajin që ishte në këtë studio ishte mbyllja një herë mirë diskutimit për shkëmbim territori. Vetëvendosja është e kënaqur me këtë rezultat nga samiti i Berlinit? Po ne mendojmë që ai plan që ka patur Vučići që e ka marrë ka qenë dhe më i hershëm. Po sigurisht. Si plan është diskutuar edhe më herët dhe disa politikanë kanë bërë publike këtë gjë. Që është plan 600 vjeçar i Serbisë. Po Serbia ndryshton taktik, domethënë nëse mund ta marrë të tërën merr një pjesë, më den ta marrë të tërën në një moment të dytë kur të jetë në kushtet më pra, të shtatshme. Ujku. Gjeopolitike. Ai plan ka qenë i tmeshëm për Kosovën, duke i marrë jo vetëm një pjesë mirë territorit, por edhe burime si Trepçë, rinjerat e Trepçës, si liçeni i Imanit që furnizon me ujë Kosovën dhe bën ftojën e termocentraleve, pa të cilat vdes Kosova. Po sigurisht do të ndërpritej energjia elektrike që është baza e ekonomisë. Për ata që nuk e kuptojnë, është si le të themi mali zit pretendoi pak bovillën edhe e kuptoni vet pastaj se çfarë do të ndodhte, por kjo është një histori tjetër. Kush jam unë që ti diskutoj këtë gjë? Megjithatë, bojkena bazi nga vetvendosja e Tiranës është pak e paqartë në Shqipëri me kë është vetvendosja, sepse njerëzit i duan gjërat praktike, llokum. Tak, tak, ju a ka zënë dhe Rama atë shprehjen për 8 majtës dhe djathtës, është Erion Velia që duke sikur do jetë kundështar dhe i Ramës dhe gjithë këtyre tjerëve, ju, vetë vendosja Tiranës, me këtë drejqin është pyetje? Dua të shpjegoj që nuk ta ka zënë askush asgjë, ne nuk kemi qenë asnjëherë për 8 majtës dhe të djathtës, edhe mendoj që ajo qasje në politikë që vjen nga një mendimtar me emrin Anthony Giddens, që më teja ka transmetuar politikanëve të ndryshëm në Anglisë si Tony Blair, dhe ka ardhur këtu përmes Edi Ramës, është një qasje që tashmë është e tekaluar. To,
ajo është një qasje që i çon subjektet drejt qendrës. Që ishte sa për një fushatë elektorale. Ajo i çon subjektet drejt qendrës dhe një subjekt majt ajo e çon djathtas. Nuk është për tejt majtës dhe djathtas. Në politika e kanë fjalën. Okej. Okay. Kështu që unë besoj që jemi në një moment edhe botror, por edhe në Republikë Shqipërisë në Kosovë, ku kjo ngarendja drejt qendrës është ndalur. Ato subjekte që po duan të rinë në qendër, në fakt nuk po din çfarë bëjnë. Jan duke humbur elektorat. Po shikojmë këto subjektet e reja si kjo që ka qenë Libra, që shkoi edhe ajo shkoi në qendër dhe u zhduk në zgjedhje. Një nga arsyet mund të ketë qenë edhe Gjergj Bojaxhiu doli në qendër, po ngatroi sheshin Skënderbej me sheshin Nën Tereza dhe humbi ca vota aty për histori tjetër. Ky pozicion i qendrës. Kur shikojmë për shembull politikan nga Corbyn në Angli deri te Sanders në Amerikë, shikojmë që nuk është më aq i favorshëm dhe mbesoj që edhe këtu kjo nisi vetvendosja të paktën në Kosovë diskutohet që është e majtë. Ne jemi të pozicionuar si subjekt socialdemokrat dhe është e vërtetë që marrim pjesë dhe jemi antar observues i Internacionales Socialiste, ku bën pjesë edhe Partia Socialiste. Qartë. Jemi aty bashk, mirë po ka plot çështje për të cilat nuk pajtohemi, sigurisht nuk jemi projekt të tyre, nuk jemi projekt i askujt këtu në Shqipëri. Është interesante që askush nuk na ka asuruar të edhe pse nuk e prisnim, po kemi vënë re që sa ka dyshime, për shembull unë dyshoj personalisht për shkak të njohjeve të vjetra që ju sigurisht keni një far feeling me atë grupin Refresh të Edi Ramës. Unë mund të them që vet nuk kam asnjë marrëdhënie me këtë grup që po përmendni. Okej. Okay. Kam mbulojm marrëdhënie me jashtë në lëvizjen vetvendosje. Këtë besoj do ta bëj deri ditën e diel, kur kemi këshillin e përgjithshëm në Kosovë. Aty do jap dorëheqjen. Okej. Okay. Jo nga ndonjë arsye ose nga për shkak të ndonjë gjë negative që ka ndodhur, por për shkak se besoj që nuk mund të angazhohem me kot pjesme në Republikë Shqipërisë. Okej. Okay. Kështu që do shpresoja që këshilli i përgjithshëm i lëvizjes ma pranonte këtë dorëheqje. Edhe unë të kisha mundësi të merresha më tej bashkë me kolegët këtu në Republikë Shqipërisë me shumë aktivistë, më nga afër, më intensivisht me punën që kemi nisur këtu. Albin Kurti ka një merak të veçantë ndaj Tiranës apo është pjesë agjendës vetë politike rrjedhimisht? Shqiptarët e Shqipërisë, unë ti e plotë si ne, po mbas edhe më gjerë, nga një herë nuk e kuptojmë peshën e madhe politike, ekonomike që ka Tirana zyrtare. Sigurisht, kjo vjen edhe për faktin që kemi shumë probleme si shtet. Ama gjithë... Kemi ca. Gjithë sytë shqiptarve, rreth rrotullës Shqipërisë, janë të përqëndruar të Tirana zyrtare, të qëndrimet e saj. Më duhet thënë që kemi zhgërnyer nëse i paskan pasur sytë nga në këto vite të fundit. Plot raste kemi zhgërnyer, fatkesisht. Shpresojmë që kjo gjë të ndryshojë në të ardhmen. Po Tirana zyrtare ka tejet shumë ndikim në çdo gjë që ndodh në trevat shqiptare jashtë Shqipërisë administrative. Kjo që është gati e pamundur të flasësh për çështje kombëtare pa qenë aktive edhe këtu, ku është epiqendra me problemet e veta, me gjithë ato epiqendra politike dhe ekonomike dhe kulturore shqiptare. Edhe shqiptarisë ndërkohë do më lejosh të ta ndërpres pak diskursin e bisedës se ndodhin këtë gjë në këtë emision. Është Klodi që na thotë përshëndetje Flavio, unë kaloj me pak përkujdesi nga burri dhe shumë dashuri nga fëmijët, 300 lekë dhjetra, 100 lekë vezë. Jo po kështu gjëra të vogla, se është reklam, sa gjëra s'mund t'i përmend edhe Kosi. Dëgjoj, nësi ka dashuri aty, sepse po i pyesim shqiptarët që po na ndjekin paktën, nëse ka dhe tuaj bujrum siç thon shqiptarët e vjetër nga Turqia. Sa dhe si shpenzojnë për fundjavë, një vetëvendosës, sa dhe si shpenzojnë në fundjavë, se ju sjeni të luksit për ashtu atë fraksionin që u shkëput, që i bënte me jahte fundjavët. Po ja, unë këtë fundjavë... Me kafe turki. Unë këtë fundjavë do shkoj në Prishtinë, do marë pjesë në pjetën e kështetit për gjithëshëm. Po mirë, Prishtina është mirë, ato zona e kafeve të vogle, kështë. Po. Gërmija këtë gjëra. Sigurisht ka dhe Prishtina një jetë shumë interesante, kulturore, por për shkak të gjendjes rënd ekonomike, edhe për shkak të problemeve që nuk janë aq ndryshme nga problemet tu, sa i përket zhvatjes madhe që i ndodh buxhetit të shtetit nga pushtetarët. Okay. Ka pësuar një goditje dhe aty jeta kulturore, artistike, por mbetet megjithatë metropoli e dytë shqiptar. Sigurisht. Ku vitet më shumë, në Kosovë apo në Prishtinë apo në Tiranë?
Nuk kanë parë zyrtar apo Prishtinë zyrtar. Nuk kanë parë statistikat, duhen parë. Edhe është vështirë thonë se kanë dorë më të rënd. Me këto sistemet e drejtësisë që kemi qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, është vështirë të kemi shifrat e sakta. Po, a kemi një minutë të bëj vetëm një shpjegim dobë? Kemi një minutë në fakt. Ka besoj që është krijuar qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, janë krijuar dy publike. Njëri civil, pra administratës së shtetit, tjetri klanor ose pasë pak një publik privat, që disa kanë quajtur edhe primordial farefisnar. Dhe është bërë gati legjitime që të marrësh nga publiku civil, të japësh publikut privat. Është domosdoshme dhe është interesante, morali tek shqiptarët në këto vite është përqendruar te ky publiku privat, te ky publiku kranor. Aty ekziston tradhtia. Po të flasësh për shembull për tradhtitë e publikut civil, jo, aty kjo është e kaluar e me radhë. Është e rëndësishme që ne këto dy publike t'i bëjmë njësh. Pra të flasim për publiken shqiptare. Se mos na bën shumë p dhe na dalin 3p të. Po, po, pa kaluar tek ato, besojmë që është domosdoshme, është domosdoshme ne të fusim, të rikthejmë moralin politik bazuar mbi arsyen e kulluar. Dakor, ju keni një qasje politike pavarësisht se me ligj jeni regjistruar si OJF. Nëse ka zgjedhje të parakoshme këtë qershor apo shtator ose qoftë edhe nëse në 30 qershor shkohet për zgjedhje lokale, ju do mbani një qendrim dhe kë do mbështesni? Ne nuk do përfshihemi në këto zgjedhje. Nuk kemi ndërmend as të garojmë, as të merremi për 2021 nëse çdo gjë shkonte normalisht me mbështetje. Po nuk e dim çfarë do ndodhë. Asnjëherë për ne nuk e di çfarë do ndodhë. Çfarë është kjo? Jo, nuk është të presim asnjë ofertë. Ne kemi interesin e madh të pozicionohemi dhe të kemi strukturat tona nëpër Shqipëri si organizatë shoqërisë civile, të afrojmë sa më shumë njerëz. Okay. Ky është interesi. Dhe të ndikojmë në sa të mundemi përmes shoqërisë civile në politikëbërje në Shqipëri. Se mendoj që edhe shoqëria civile ka pasur një goditje këtu. Kështu që dëshirojmë të jemi një nga zërat të cilët dëgjohen. Okay. Në raport me atë që po ndodh në Republikë Shqipërisë, më gjerë në kombe shqiptar. Por jemi në hapat e para. Dakor. Do të thonë kemi inaugurimin në mes të këtij muaji, ku do shëroja dhe t'ju ftoja. Nëse ka open bar do vije sigurt. nuk kemi aq mirë me financa, po një pije është e sigurt që ja ofroj. Një pije vetë vendosur se është rakia, për shembull mund ta promovoni fort rakin. Blish Shqip ka qenë një... Po, Blish Shqip është një fushat që kemi bërë. Pikërisht, pra, Blish Shqip, na blini pak rakis, se do vidhe unë aty, beshe kasëm, se pirakin e mbaj pjacën lartë, si kafe vetëm. Zotja Bazi, pyetja e fundit, të gjithë ata që janë me vetë vendosin në Kosovë si subjekti par politik, dhe ata që të jenë me vetë vendosin në Shqipëri, do i bindim që kështë emisionë më i mirë i mëgjesit? Kjo varet nga ty. Po, për pjesën të në fort, tani. Se Unë jam shumë knaqë që pata mundësinë të vija, edhe ta kishim të diskutim bashkë, edhe jam shumë i gëzuar që diskutuam dhe për këto tema që ti hape. I prekëm, ishte po kena bazë nga Lëvizja, vetë vendosje nga organizatë e shoqërisë civile, vetë vendosje në Shqipëri dhe sigurisht nga vetë vendosja parti në Kosovë. Faleminderit dhe të uroj një fundjavë spektakolare. Shumë faleminderit gjithashtu. Miqtë dashur, reklamat, u rikthehemi, kemi ende gjëra për të folur.